Para ditën e së shtunës, në ambientet e Muzeut Historik të Shkodrës u organizua ekspozita individuale nga arkivi personal i filatelistit të mirënjohur Luigi Shabani. Ky aktivitet erdhi në kuadër të 70 vjetorit të krijimit të shoqatës së parë filateliste shqiptare në Shkodër. Të pranishëm në këtë takim ishin njerëz të artit dhe kulturës. Në fjalën e tij, filatelisti Shabani shpreh mirënjohjen për mundësinë e hapjes së kësaj ekspozite dhe mundin që i është dashur për ta sjellë për publikun shqiptar. Një vështirësi e madhe sepse me gjitha forcat e mia personale kam marr prej Italisë me kushtu mirënjohje të gjithë filatelistëve shkodranë dhe shqiptarë që jetojnë më. Unë sjelli një mesazh të madh të punë 70 vjeçare të armatës madhe të filatelistëve shkodranë. Roli i Shkodrës në filatelinë shqiptare është djepi i saj. Këtu lini, këtu rrit, këtu zhvillu, sepse ishin edhe vetë kushtet sociale, ekonomike të veçanta me qytetet e tjera, njëherë dashamirësia e madhe e qytetarëve shkodranë më marrë me kulturën e artin e filatelisë shqiptare. Kjo ekspozitë u organizua me mbështetjen e Bashkisë Shkodër në kujdesin e kryetares Vërtan Ademi, e cila mori pjesë në ceremoninë hapëse. Luigi Shabani është filatelisti i fundit i shoqatës së filatelistëve të Shkodrës, i cili është akoma gjallë.